Jo, duam të kuptojmë pak. Ndryshimi i verës sjell, domethënë kalimi nga vera për në shtator, sjell normalisht edhe ndryshime të reja kur vjen puna tek puna, për shembull. A për cilin do të jetë ndoshta gushti më i favorshëm në lidhje me punën dhe sigurisht edhe për sa i përket parave, sepse edhe kjo është e rëndësishme, financat. Financat mbështesin tre shenja, financat. Jesh zakonisht. Luanin për momentin, pra gjithmonë muaj ngushtë, luan binjak, peshore, unë i vendos në rendin e parë për sa i përket financave. Sepse binjakët po, pse binjakët në aferat e biznesit më shumë, dhe në biznes që të zgjeroj aktivitetin, të shtoj plus një aktivitet plus që të kem të ardhura më të mira, mos kem vetëm nga njëri krah, po të kem nga disa krah. Ky është momenti më i mirë. Peshoret janë shumë të favorizuara në lidhje me hapësira të reja për gjithë peshoret që merren me biznes, ose njohje të reja me njerëz të fuqishëm, të cilët u garantojnë natyrë një punë me pozitë, ose futja në një rreth të njerëzve që kanë influencë, kanë para, kanë mundësira për të ja lehtësuar jetën atyre. Kështu që edhe peshorja në fushën e biznesit është mjaft mirë. Për sa i përket binjakut, është koha më e mirë për të marr para nga një drejtim i domethënë i paditur, por që është momenti më i mirë për atë që quhet prosperitet, pra për të marr një shumë parash. Por vetëm ajo gjë që luani momentalisht është pikë kritike, pavarësisht se është shumë i favorizuar në aferat dëshurore, luani momentalisht ka një kontradikt të brëndshme disa luanër, ku ndërmjet një dashurie të vjetër dhe një dashurie të re që po lind, krijohet një konflikt i brëndshëm ndërmjet vjetrës dhe të res në aferat dashurore. Jo të gjithë luanët, jo të ata që kanë stabilitet, po të luanët që momentalisht nuk kanë stabilitet në një lidhje, do të thënë nuk kanë një lidhje stabil emocionale, duket sikur luanët ndodhen mes një zgjedhje të re, mes një lidhje të vjetër dhe një lidhje të re që ndoshta troket. Kjo është vetëm ajo situata që mund të prodhoj gushti për shenjën e luanit, por gjithashtu e mbështet në fushën e financave.